Rritja e çmimeve ka prekur çdo sektor. Pas rritjes së çmimit të bukës dhe produkteve të tjera ushqimore, rritje kanë pësuar dhe makineritë e veglave bujqësore të cilat importohen nga jashtë. Fatmir Bardhi, një nga tregtarët e këtij biznesi, thotë se për mallrat e reja që ka blerë nga importi, është i detyruar të ngrejë çmimin e tyre nga 15 deri në 25%. Mallrat në gjendje thosë i shetën me çmimet e kaluara, por përsëri klientët e tij që janë kryesisht nga zonat rurale, stepen për të blerë, pasi çmimet u duken të larta. Momentalisht çmimet ka pasi rritje në gjithë territorin e Shqipërisë, ka pasi rritje edhe ne që jemi importuesi i sjellim mallra nga jashtë, mallrat e reja që ne kemi blerë me rritje nga 15% deri në 20% rritje çmimi, dhe jemi detyruar edhe ne të bëjmë rritjen e çmimit. Mallrat që ne kam pas stok, unë nuk kam pa rritje çmimesh akoma dhe jam duke njoftuar dhe klientët e mi që çfarë malli kam stok e kam rritje çmim. Po në vazhdimsi me mallrat e reja që do blerë do kemi rritje çmimesh. Kështu që gjithmonë klientët e mi po njoftojnë që rritje çmimesh kemi. Momentalisht rritje çmimi kanë rritje deri në 25% ke fusha bujqësisë, ke makinerinë bujqësore. Drilona Bardhi, tregtare e makinerive bujqësore, thotë se shitjet kanë rëndëshëm duke bërë përgjegjëse situatën ekonomike. Neve nga që janë rritë çmimet, kemi bërë dhe oferta që të tërheqim klientët. Kemi nxjerr motorcycle në ofertë me 5 vite garanci për 300 mijë lekë, gjë që është goxha skonto. Shkuncët e ullirit i kemi nxjerr në ofertë, rrjetat po siç e shikon nuk ka njerëz rruga. E njëjta panoramë rritjes së çmimeve në tregun e makinerive bujqësore dhe veglave të punës shihet edhe në qytetet e tjera në qarkun e Elbasanit, si në Librazhë, Belsh dhe në qytetin e Gramshit.